Sot do të flasim për një roman mahnitës nga autorja amerikane Ellen Marie Wiseman. Ky roman titullohet Misteret e Klarës dhe vjen nga botimet Living. Në këtë libër, autorja e bashkon të kaluarën dhe të tashmën në një histori shumë dritëruese që fletë për natyrën e dashuris, besnikris dhe se so largë jemi të gatshëm të shkojmë për të mbrojtur atë që e besojmë. Izi dhe Klara, dy protagonistët në këtë roman, jetua në kohëra të ndryshme, mirë po ato do i bashkoj një fshat, përmes disa letrave që nuk janë hapur asnjëherë. Është viti 1929 dhe Klara është një vajzë 18 vjeçare që e ka të gjithë botën për para dhe e pret një ardhme e ndritur. Ajo është një vajzë shumë e harreshme që e shijon jetën e saj, me miqt e saj, po ashtu edhe udhëton në vende të ndryshme me prindrit e saj, e viziton në klube prestigjioze. Dhe një ditë, ajo t'ja takon një djalosh italian i cili e bën shumë të lumtur dhe dashurohet në të. Ajo a vendosë që ta prezentoj me prindrit e saj, mirë po ata nuk e pranojnë Brunën si një djalë të përkryer dhe që bën për vajzën e tyre. Sepse ata ka një plan tjetër. Ka në plan që ta aranzhoj një martesë për ta, me një djalë që duket që është i mirë, por edhe që është zgjidhja e duhur në aspektin financiar. Mirë po, Klara vendosë që t'i kundërshtoj prindrit e saj dhe nuk pranën asesi këtë martesë të aranzhuar, dhe çfarë bëjnë prindrit e saj, ata e vendosin Klarën në një azel të sëmurëve mendorë. Tashmë është viti 1995 dhe Izi është një vajzë 17 vjeçare e cila tashmë për 10 vite me radhë është duke ndruar shtëpi të ndryshme streguese, sepse nëna e saj gjendet në burg pasi që ka vrarë babën e saj, kurse ajo vazhdimisht ngacmohet nga fëmijët në shkollë për të kaluarën e saj. Dhe Izi është mësuar që të mbështetet vetëm tek vetja e saj. Dhe prandaj i duket anomali që prindrit e tanishëm birësues Peggy dhe Henry po kujdesen për ta. Peggy i kërkon Izit që ta ndihmoj me një detyrë që i është dhënë në punë për të kataloguar të dhënat e ish pacientëve të azilit. Dhe duke i shikuar mbathjet dhe gjësëndet e tjera të ish pacientëve të këtij azilit shtetëror, Izi gjen fotografinë e Klarës dhe të Brunës, po ashtu edhe letrat e saj që i ka shkruar sa ishte në azil. Dhe Izi nuk mund të mos intrigohet nga e gjithë kjo gjë dhe vendos që të zbuloj se çfarë ka ndodhur me Klarën.